histori rreth nga një muaj. E gjithë kjo procedurë e nxitur nga Ministria Teknike e Arsimit, zonja Karabina, e cila me datën 13 korrik 2017, në një shkres zëvendëson në bordin e administrimit të Universitetit Mjekësisë, term i cili nuk përputhet në legjislacionin shqiptar, o do ketë shkarkim nga detyra, por zvendësim jo. Zvendëson zonja Adriana Berberi dhe zonjën Lindita Pustina me zonjën Daniela Nika dhe Arben Pilasa. Në mbledhjen e bordit të datës 25 korrik 2017, asnjë nga këta persona nuk merr pjesë. Dhe këta që ishin të hequr ose po them të zvendësuar dhe zvendësuesit nuk vinë. Në një shkresë të dytë që bën zonja Karabina, të datës 9 gusht të 2017, kur të tre me antarët e zgjedhur të bordë administrativ jemi me pushime, jemi dhe jashtë Shqipërie, na vini emailin ton zëndësimet të tjera. Përsëri zonja Berberi, zonja Dushku, zonja Ristani dhe Gjini zëndësohen me katër të tjerë, ku janë zoti Hari Asan Mugaj, zonja Fiso, zonja Nika dhe zoti Kojaj. Ju kërkojmë që mos të bëhet mbledhja se ishte shumë e shpejtë afati, brenda 2 ditësh. Dhe për pamundësinë tonë që të paraqiteshim dhe e pa ligjshme mbi të gjitha, ulëzojmë që më të shtyhet. Nuk merret asnjë nga kërkesat tona parasysh dhe mbledhja bëhet në datën 11 gusht dhe zgjidhet pa praninë tonë, do pa arritur të paktën 3/5 e kuorumit të bordit, zgjidhet një kryetar i ri i cili është zoti Artan Hari Mullaj. Në këtë linjë ne vendosim përsëri me fjalë të drejtojmë me një ankesë zonjës ministre Karabina, zotit Ndresa si sekretari përgjithshëm i ministrisë, i drejtojmë rektorit të universitetit, senatit të universitetit që është organi më i lartë, si dhe gjithë antarëve të bordit, si atyre të vjetërve dhe këtyre të zëvendësuesve. Dhe u kërkojmë dhe u parashtrojmë të gjitha shkeljet ligjore që ka bërë zonja Karabina,